Ne që e njohim mirë Serbinë, na që ja u dim atyne historinë ma mirë se ata vetë, na që jena popull i lashtë e autokton, i ka ra hisja historike dhe kombëtare brezit tonë, që fëmijëve tonë, rinisë të Kosovës, edhe fëmijëve që s'kanë lind hala, t'ja u kryjmë problemin me Serbinë e i cili kryhet tu ja u lonë trashëgim një ushtri të fortë, e cila e mbron Kosovën cep më cep dhe e cila cilindo gjeneral, president a kryeministër edhe nesër, edhe mas nesër dhe tjetër mas nesër në Beograd e shtin me menu 3-4 here a m'jau mësy shqiptarëve prap e kur të menojnë 3-4 here e të na e shojnë ushtrinë e fort s'kan me guzu kurrë me na mësy, po kanë mu tut për veti. Dhe në mandatin e ardhshëm 4 vjeçar, 1 miliard euro për ushtrinë e Kosovës. Fëmijëve të Kosovës nuk bën m'jau lon problemin me Serbi. Gjenerata jon, brezi jon duhet me kry njëherë për gjithmonë. Ka breza shqiptarëve me ka 2 e 3 lufta, po fëmijët e Kosovës që janë sot nuk bën me përjetu as burgun, as luftën, as okupimin, as masakrat, as torturat që i kena përjetu na. Na duhet me qenë.